الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج بھی گزشتہ تو ٹیما اے ہجبے سے کلور پہلے جو باتیں ہوئیں اس کو توحید مجر سشت نے شپے گیمتا سائے چرش تے دور دیتا نہیں بڑا متودا تا تیرا تا اریتی سکتورے سنیمے وے چمون تا پرمیرسوین جیندین اے پیسس کرسورے تا جماعتیت në dy fjalimet e kaluara ishte shpjeguar gjerësisht që nëse njeriu u përmbahet tri kritereve atëherë shumë shpejt edhe ai mund të hedh hapa drejt reformimit të tij praktik ndër këto kritere radhitet ngjallja e forcës së vullnetit e cila nëse kundrohet nga këndvështrimi fetar barazvlerësohet me forcimin e besimit. Kriteri i dytë lidhet me përpjekjet për të larguar mungesën e dijes, ndërsa kriteri i tretë me shmangjen e pafuqisë së veprimit. Sot do t'ju shtjelloj aspekte të tjera të kësaj teme, të cilat i ka trajtuar gjerësisht edhe kalifi dytë Radhiyallahu ta'ala anhu. Unë përgjithsisht do të referohem fjalimit të tij. Megjithatë, në lidhje me fjalimin e sotëm dua të nënvizoj që misionarët, dietarët, përgjithësit dhe presidentët e xhamatit madje edhe përgjithësit e organizatave si motra që shpesh kanë mundësi për të drejtuar antarve të gjematit me këshilla dhe predikime apo e kanë për detyur që të predikojnë mësimet e fes duhet të mbajnë parasysht veçanërisht këto parime me qëllim që të kontribuojnë plotësisht në reformën e antarëve të xhamatit. Në lidhje me këtë reformë, unë shpesh u jap këshilla dhe porosi antarëve të xhamatit dhe tashmë me bekimin e mëtas, antarët e xhamatit anëmban botës kanë mundësi të më dëgjojnë dhe me vëshirën e Zotit një pjesë e mirë për atyre ndikohen për këtyre fjalimeve. Megjithatë, misionarët, presidentët dhe përgjithësit e xhamatit kanë për detyr që ky mesazh dhe këto porosi të prezantohen në mënyrë të përsëritur para xhamatit me qëllim që çdo musliman ahmedian të jetë plotësisht i vetëdijshëm dhe i vendosur për fushën e tij të veprimit. Kjo çështje mban një rëndësi të madhe, të cilën përgjithësit e xhamatit gjithmonë duhet të kenë parasysh. Ndër mjetet e reformimit që janë diskutuar pak më parë,
kërson fuqizimi i forcës së vullnetit. Me fjalë të tjera mund të themi që ai është besim për ngjalljen e të cilit kanë ardhur të dërguarit e Zotit dhe kanë treguar mrekulli të qarta. Lidhur me këtë, kalifi Diut radhiyallahu anhu thotë se për sa u përket shenjave dhe mrekullive, xhamati un është aq i pasur që askush nuk i ngjan atij, ndërsa jashtë Islamit nuk ekziston asnjë fe që gëzon fjalën e fundit të Zotit. Mrekullitë e tij dhe shenjat e qarta që dëshmojnë për ekzistencën e tij, pra për ekzistencën e Zotit, të cilat u heqin çdo lloj papastërtie zemrave të njerëzve dhe i pajisin me njohjen e Zotit të lartësuar. Megjithatë, pavarësisht këtij besimi dhe shenjave të freskëta të Zotit të lartësuar, pse xhamati ynë ka ende dobësi në veprim, pra në fushën e veprimit? Kalifi Diut radhiyallahu anhu, duke shprehur mendimin e tij në lidhje me këtë problem, në lidhje me këtë problem, argumenton që dietarët, misionarët dhe predikuesit e xhamatit nuk i kanë kushtuar vëmendjen e duhur promovimit të këtyre çështjeve. Kjo vërejtje e kalifit të Diut radhiyallahu anhu vlen edhe sot pas 75 vjetësh dhe na duhet të mendojmë rreth saj. Ashtu siç po largohemi ne nga koha e Mesihut të premtuar alayhis salam, duhet të marrim masat konkrete për të asnjësuar pasojat e kësaj distance. Prandaj fjala e tij na tërheq vëmendje edhe sot, që ashtu siç ne mbajmë fjalime të zjarta plot pasion për të provuar vdekjen e Isait alayhis salam dhe shtrojmë vrullshëm argumente dhe citate për të hedhur poshtë akuzat e kundërshtarve dhe për të mbyllur gojen, ne apo të paktën dietarët ton nuk kanë dëshmuar të njëjtin pasion për të treguar antarëve të xhamatit mësimin e vërtetë të Islamit dhe mësimin e vërtetë të xhamatit. Si rjedhoje, mund të gjeni mjaft lehtë shumë antarë që din argumente rreth vdekjes së Isait alayhis salam dhe u japin përgjigje të pathyeshme akuzave të hoxhëllarëve. Madje edhe këtu pra në Angli mund të shikoni se edhe një antar i thjesht në televizor apo në internet u përgjigjet akuzave të hoxhëllarëve në mënyrë të pakundshoqe. Disa antar më shkruajnë për debatin apo përgjigje që ata u kishin dhënë kundërshtarëve të xhamatit, të cilat përgjigjet janë përgjithsisht të shkëlqyer dhe të pa kundërshtueshme. Kështu që me mëshirën e Zotit jemi të pajisur me këtë njohuri, me këtë dije, por janë shumë pak që mund të dinë se si ka përshkruar Mesiu premtuar alayhis salam qenjen e Zotit. Çfarë metodash na ka treguar për arritjen e njohjes dhe dashurisë së Zotit? Si na ka porositur për të fituar afërsinë me Zotin e lartësuar? Si kishte arritur komunikim me Zotin e lartësuar dhe kishte marrë shenjat dhe mrekullit për ti? Ndonjëherë rastiset që dikush pajtohet për vdekjen e Isait alayhis salam, njeh mirë edhe argumentet rreth xhamatit ose ka trashëguar religjionin nga paraardhësit e tyre, ka njohuri të gjerë në sferën e koncepteve të xhamatit, por për shkak të mosdijes së këtyre parimeve të rëndësishme të reformës e prek edhe atë dobësia në besim.
para për shkak të padijes të njohjes rreth Zotit, të mosdijes metodave të fitimit, të komunikimit dhe të mrekullive për Zotit, atëherë ai pason rënje dhe lëkundje në besim dhe i shfaqen dobësi të tjera edhe në veprim. Ndonë se dikush mund të jetë mjeshtër në çështjen e vdekjes së Isa alayhis salam, por fakti që ai i di të gjitha aspektet e kësaj çështjeje nuk i shërben as pak në reformën e veprimit. Andaj për sa i përket këtij aspekti, po shfaqet një lloj dobësie në disa vende, pra derisa dietarët, misionarët dhe të gjithë presidentët e përgjithësisë të xhamatit që duhet të jenë shembullor për antarët e xhamatit dhe mbajnë detyra për reform, por nuk i kushtojnë aq vëmendje sa duhet kësaj çështjeje, apo nuk bëjnë përpjekje të duhura për të lidhur secilin antar me qëllimin e ardhjes së Mesihut të premtuar alayhis salam, atëherë kjo pakicë e cila për shkak të pafuqisë së vullnetit nuk po bëhet pjesë e reformimit, do të vijojë të ekzistojë dukshëm në xhamat. Na duhet të njohim këtë fakt dhe të analizojmë që sa prej nesh në të vërtet ushqehen nga dëshira për të adhuruar Zotin, sa nga ne janë të tillë që duke agjëruar gjatë muajit të Ramazanit apo duke qëndruar në itikaf nuk e marrin atë adhurim në përgojë gjatë gjithë vitit, përkundrazi për të arritur përjetësisht afërsinë e Zotit të Lartësuar i përmbahen këmbëngultas këtij qëllimi me zel dhe pasion. Sa nga ne gëzojnë përkdheljen dhe dashurinë e Zotit të Lartësuar në aspektin e pranimit të lutjeve apo përmes komunikimit me Zotin e dashur. Në fakt, pas pranimit të Mesihut të premtuar alayhis salam, arritja këtij kriteri apo përpjekje të sinqerta në këtë rrugtim është detyrë për çdo musliman amedian. Kjo është ai revolucion i ringjalljes së Islamit për të cilin kishte ardhur Mesihu premtuar alayhis salam. Nëse secili nga ne ta ketë realisht njohurinë e statusit të Mesihut të premtuar alayhis salam, ta ketë pasion për të përmbushur qëllimin e ardhjes së tij, dhe nëse ne do të dim që çfarë mrekullish dhe shenjash Zoti i Madhërisëm ka shfaqur përmes Mesihut të premtuar alayhis salam, dhe me çfarë shenjash të qarta Zoti bekoi edhe ndjekësit e tij, atëherë secili nga ne do të angazhohet për të arritur atë shkallë dhe do të orvate që shenja të tilla të shfaqeshin edhe prej ti. Sigurisht kjo do t'i jep të besimit të tyre atë shkëlqim cili do të shkakton të një fuqit të tillë vullneti që i ngjallë njeriut një pasion të veçantë për të fituar afërsinë e Zotit. Pra shenjat dhe mrekullitë e Mesihut të premtuar alayhis salam, të cilat vijojnë të shfaqen edhe sot, duhet të ndezin zjarr në zemrat tona, që edhe ne duke fituar afërsinë e Zotit dhe fal bekimit të nënshtrimit ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të zbatojmë çdo aspekt të jetës së tij në jetën tonë, derisa të arrijmë atë shkallë në të cilën Zoti sillet me ne me një dashuri të veçantë. Në çështjet të tjera ne imitojmë të tjerët, dhe kur shohim diçka të këndshme apo tërheqëse, duam me gjithë shpirt për të arritur atë. Madje i ndjekim të gjitha metodat për të përmbushur këtë qëllim dhe mundohemi për të deportuar në thellësinë e asaj çështjeje me gjithë njohurinë dhe intelektin tonë.
nëse dikush e sheh tjetrin të veshur në rroba të bukura, atëherë edhe kërkon, edhe ky tjetri kërkon të imitojë atë. Dhe kështu njerëzit gjithmonë imitojnë për gjërat e bukura që i shohin tek të tjerët. Tashmë televizioni ka afruar botën aq shumë që jo vetëm shtresa e mesme, por edhe shtresa e varfër përpiqet të sigurojë të gjitha kushtet e jetesës. Me që ka filani, andaj edhe unë duhet të kem televizor, frigorifer e të tjerë. Ata nuk mendojnë se nëse dikush i ka dhuruar filanit pajisjet e tilla, atëherë ai nuk duhet të lakmohej për to. Por çfarë ndodh? Menjëherë përpiqen për të marrë borxh që të kapin nivelin e personit tjetër apo familjes tjetër. Disa persona janë mësuar të kërkojnë ndihmë dhe asistencë. Sigurisht edhe xhamati duhet të vijë në ndihmë personave në nevojë. Por ata që shtrojnë kërkesa për ndihmë nga Pakistani, India apo vendet të tjera të varfra, duhet të shkruajnë vetëm për nevojat jetësore. Madje edhe karshi situatave të tilla nuk duhet të ulin dinitetin e tyre. Po kështu janë edhe ata që tregohen të pangopur dhe u lakmon zemra vetëm duke parë tjetrin. Po të shohin diçka të re, koltuk të modës së fundit, televizion të ri apo pajisje të tjera elektrike apo elektronike, me njëherë i pushton dëshira për të pasur ato. Njerëzit blejnë makina me paratë e borxhit. Me që rafë fjala duhet të shtojë që një ndër arsyet e përketësimit të gjendjes financiare janë borxhe që ofrohen nga bankat me interesa të larta. Interesi është një mallkim i madh kur njerëzit shpenzojnë para të huazuara për të pasur këto kushte. Leqë nuk kuptojnë, po as nuk duan të dinë që ku do t'i shpirë kjo borxh. Gjithsesi, blerjet e tilla dhe borxhet me interes kanë falimentuar mjaft persona. On po ju tregoja për vesin e imitimit në çështjet materiale dhe se njerëzit duke ndjekur të tjerët vënë bast me gjithë nderin e tyre dhe përfundimisht duke humbur të gjitha pronat e tyre heqin dorë nga gjithçka. Pra, në çështjet materiale, imitimi në sjell më shumë dëme se sa dobija. Ndërsa në botën shpirtërore, nëse ne ndjekim gjurmët e Mesihut të premtuar alayhis salam dhe të sahabëve të tij, në përpjekjet e tyre për të fituar dashurinë e Zotit, atëherë jo vetëm që nuk bëhet fjalë për ndonjë humbje, por ka vetëm fitime dhe dobi të palogaritshme. Atëherë për çfarë arsye ne nuk përpiqemi për të imituar atë që na shton vlerat dhe virtytet? Përgjigjja është shumë e qartë. Ose ne nuk dimë as pak për këto vlera dhe si rjedhoje nuk kemi ndjeshmërinë ndaj atyre, apo na jepet aq pak dhe aq rrallë saqë harrojmë se Zoti i plotfuqishëm shpërfaq shenjat e tij të fuqishme edhe sot. Kështu që në mungesë të kësaj dije, ne nuk kushtojmë asnjë vëmendje për to. Ndërsa në botën materiale çdo reklam na shfaqet 10 herë në televizor apo në gazetë.
dhe mendimi që duhet ta ble pa tjetra të produkt në pushton mendjen. Nëse dikush e pyet, pse të duhet kjo gjë, kur ti nuk ke të ardhurat të mjaftueshme, atëherë përgjigjet me njëherë, pse njëri u varfër nuk ka dëshirë apo ndjenja? Pse vallë fëmijët tonë nuk duhet të kenë dëshirë? Por pse nuk shprehin? Por pse nuk shprehin këtë këmbëngulje kur u rrëfehen shpalit e Zotit? Që edhe ata duan të gëzojnë komunikim, që edhe ata duan të gëzojnë komunikim me Zotin, duan të shohin shenjat e tij dhe të dhurohet dashuria e pashteshme të Zotit. Një ndër arsyet të mungesës së kësaj dije është që dietarët, misionarët dhe përgjithësit e gjematit nuk u tërheqin vëmendjen antarve ashtu si duhet ndaj nevojës përpjekjeve për të fituar dashurin e Zotit të lartësuar. Apo ata vetë nuk japin atë shembull që do t'i frumzonte të tjerët. Ngjarjet e jetës së Mesihut të premtuar selam apo të sahabëve të tij në lidhje me ndihmë dhe shenjat prej Zotit nuk rrëfen as dendur apo në mënyrë bindse që Allahu nuk ka përcaktuar ndonjë kohë apo person të veçantë për shfaqjen e atributeve të tij. Përkundrazi, atributet e tij shfaqen edhe sot, sikur janë shfaqur përpara në kohën e kaluar. Nëse kjo çështje të trajtohet në mënyrë të përsëritur dhe të paraqiten edhe metodat e lidhjes me Zotin e Madhërisëm, të rrëfehen premtime që Zoti i ka bërë Mesihut të premtuar selam, atëherë fëmijët dhe të rinjt nuk do të pyesnin se përse Zoti nuk u përgjigjet lutjeve tona. Nëse do të përforcohet lidhja me Zotin e lartësuar, atëherë besimtarit do të sqarohet esenca e pranimit të lutjeve dhe ai do të bëhet dëshmitar i shenjave hyjnore. Kështu që ka nevojë që kjo çështje të trajtohet gjerësisht në xhamat, për të vendosur një lidhje të sinqertë me Zotin e lartësuar. Ne në këtë kohë patjetër duhet të lidhemi me shërbëtorin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Mrekullit nuk ishin kufizuar vetëm në personin apo në kohën e Mesihut të premtuar alaihi wasallam, por Zoti i Madhërisëm shfaqet edhe sot me të gjitha fuqitë e tij. Nëse xhamati jon të ketë një pasion për të realizuar vepra të mira, atëherë mund të formohet një shtresë e gjerë besimtarësh, gjë që do të mundsojë mposhtjen e mëkateve në përgjithësi. Është vështirë që e keqja të zhduket plotësisht, por sigurisht mund të pasojë një goditje të fortë. Pra, duke ushqyer antarët e xhamatit me një dëshirë të thellë për të fituar Zotin, ne mund të realizojmë që pjesa dërmuese e xhamatit të përbëhet nga antarët të cilët kanë triumfuar mbi mëkatet. Për këtë, misionarët, presidentët dhe përgjithësit e xhamatit duhet të veprojnë me përkushtim në fushën e tyre të veprimit. Ata duhet të bëjnë të qartë që Zoti i Madhërisëm e ka premtuar Mesihun e premtuar selam që ndjekësit e tij do të fitojnë afërsinë e Zotit, e ndërsa lutjet e tyre do të pranohen prej tij. Është mëshira Zotit që pjesa dërmuese e antarëve të xhamatit përbëhet nga njerëz të tillë, të cilët vazhdimisht më shkruajnë mua.
on gjithashtu kam rëfyer ngjarje dhe rëfime besim shtytse të besimtarve të tillë, të cilat vlejnë të imitohen. Nëse në të vërtet dikush dëshiron të imitoj tjetrin, atëherë kur dëgjon këto ngjarje frymëzuese, e duhet të ndjek jetën e tyre, e duhet të reflektoj mbi jetën e tyre që të krijojnë lidhje të sinqertë me Zotin e Madhërisëm. Mesiu Premtule Selam ka thënë që të gjithë popujt që gjenden në botë, asnjëri prej tyre nuk beson atë Zot i cili u përgjigjet lutjeve apo i pranon lutjet. A mund të pretendojë ndonjë i krishter që unë i besoj Jezusit si Zot dhe ai më dëgjon lutjet dhe i pranon? Jo, kurse si jo. Ekzistua ka vetëm një Zot që flet dhe ai është Zoti i Islamit, të cilin e paraqet Kurani. Ai thot: "Ud'uni astajib lakum." Më thirrni mua dhe unë do t'ju përgjigjem. Kjo është një fakt që nëse dikush i beson Allahut me një dëshirë të sinqertë dhe zemër të qiltër dhe mediton për një kohë të gjatë dhe i përmbahet lutjes, atëherë ai sigurisht do të marrë përgjigje. Nëse këto gjëra diskutohen vazhdimisht para xhamatit, atëherë sigurisht mund ta fitojnë këtë forcë, apo pjesa dërmuese e xhamatit mund ta arrijë këtë fuqi. Atyre do të fuqizohet vullneti aq shumë saqë mund të mposhtin mira mëkate dhe mund të mbrohen përgjithmonë nga sulmet e tyre. Ata do të arrin të krijojnë një lidhje të qëndrueshme me Allahun që nuk do të pasoj asnjë lëkundje apo luhatje. Vetë qëllimi i ardhjes së mësuesit të premtuar selam ishte që njerëzia të ruhen nga kthetrat e mëkatit dhe të krijohet një lidhje të fortë me Zotin e Madhërisëm dhe që pëlqimi i tij, pra të pëlqimit, që pëlqimi i Zotit të kalojë çdo gjë tjetër. Adhurimi Zotit të përjetohet si një kënaqësi e dëshirë dhe jo si një barë të rëndë nga e cila njeriu dëshiron të heq qafen sa më shpejt. Dua t'i tregoj edhe disa shembuj konkret që të kuptoni se çfarë ndryshimi i pastër ka sjellë Ahmediati në jetën e njerëzve. Misionariu në Kirgistan shkruan që një zotëri i nderuar, Umer Sahibi, i cili është 58 vjeç, kishte pranuar xhamatin në 10 qershor 2002. Ai që musliman por e mbështeste politikën komuniste, ditën që pranoi xhamatin a i shprehu për shtypjet e ti me këto fjalë. A i shkruan: ditën që nisë letrën e antarësimit është e paharrueshme për jetën time. Madje atë e konsiderojë si ditë e ringjalljes sime. Unë kam shkuar në të gjitha xhamit. Unë kam shkuar të gjitha shoqatat fetare, por askush për tyre nuk arriti të më ndryshon të jetën. Ndërsa pas betit, jeta ime shpirtërore është ndryshuar kryekëput. Para betit, namazi për mua ishte kryesisht i huaj. Ndërsa sot, faljet e 5 vakteve janë bërë pjesë të pandashme të përditshmërisë. Ndërkohë mungesa në namazin e tahxhudit është mjaft e vështirë. Pra është mjaft e vështirë të bëj mungesë në namazin e tahxhudit.
sot zemra ime është thell, sot zemra ime është plotësisht e bindur që nëse njeriu niset në kërkim të së vërtetës, atëherë sigurisht ai e gjen destinacionin e tij. Vetëm duke mbërritur atje, njeriu mund të përjetojë zhvillim të thellë shpirtëror dhe progres të gjithanshëm, dhe pikërisht kjo është momenti kur gjen kënaqësi shpirtërore. Pra këto janë ndryshimet të pastra të cilat po shfaqen në zemrat e antarëve të rinj në anëmban botës. Misionari nga Kotunu në Afrikë shkruan që Idriso Sahibi mban gradën e nën kolonelit në ushtri. Ai ka pranuar xhamat në 2013. Duke rëfyer ngjarjen e betit, ai shkruan që kam lindur atë ditë kur muslimanët kishin festën e Bajramit. Andaj baba im i tha dados që të më vinte emrin e muslimanëve. Pra është një tradit afrikane që ata vënë emrin sipas i vënë emrin bebes sipas ditës kur lind ai. Baba im ishte pagan, por me që ishte festa e Bajramit te muslimanët, andaj babai më vuri emrin musliman dhe tha që do të më bëjnë musliman dhe do më rrisin si musliman, sepse ka lindur në ditën e Bajramit. Pra për një farë kohë shkoja në përgjami të ndryshme. Një ditë teksa po kthehesha nga xhamia, u vrava gjatë rrugës, pra u plagosa. Më pushtonte pa pushim një mendim që unë edhe pse kthehesha nga xhamia, atëherë pse u plagosa? Pse pësova këtë plagosje? Atëherë mendova që adhurimi i Zotit nuk mban asnjë dobi. Andaj lash Islamin dhe u ktheva në fenë krishtere. Herë shkoj në një kish, herë në kishën tjetër, dhe vazhdimisht ndroja sektet, ndërsa problemet e mia po rriteshin mjesoj. Derisa bëra debat me bashorten time dhe kështu u shkatrua plotësisht harmonia dhe qetësia familjare. Unë gjithmonë isha i rrethuar nga problemet që vetëm shtoheshin. Prindërit e mi u përpoqën mjaft për të gjetur zgjidhje problemeve të mia familjare, bashkëshortore, u zhvilluan takimet dhe bisedat dypalshe, por asnjëra nuk ja doli qëllimit. Pikërisht në këtë situatë u takova me Muhammed Sahibin, i cili ishte një thirrës i përkushtuar i xhamatit, që i fton të njerëzit nda islamit. Kër a i mësoj për problemet e mija, atër më tha, ju keni provuar mjaft metoda. U bëre musliman, u ktheve në fenë krishtere, por problemet nuk ju janë mësosur, dhe për kundrazi vazhdojnë të ju rrethojnë dhe nuk janë zgjidhur kur. U bën përpjekje për pajtim nga familjarët, si dhe nga paria e fshatit, por asnjëra prej tyre nuk rezultoi si e dobishme. Tani unë do ju tregoj një zgjidhje. Provojeni këtë dhe shikoni vetë rezultatin. Ajo është lutje, sepse argumenti i vërtetësisë son është pikërisht lutje. Dhe ata që e ndjekin këtë besim, atyre u përgjigjen lutjeve, ose atyre u pranohen lutjet. Lutuni edhe ju për veten tuaj, ndërsa unë do të lutem për ju që Allah i madhërisëm të pajtoje me bashortën tuaj. Nëse
ndodhi kjo, atëherë me që ju kam thënë për lutje, atëherë atëherë si që ju vetë nëse ndodh kjo atëherë me që ju kam thënë për lutje, atëherë si që unë vetë jam lutur për ju. Andaj nëse zgjidhen problemet, tuaja, atëherë mos harroni që kjo do të jetë argument për vërtetësinë e imamit ton ose të xhamatit ton. Ai ju lut Zotit për disa ditë dhe fal lutjes të gjitha problemet e tij, një nga një morën zgjidhje, gjetën pra rrugën e zgjidhjes. Madje edhe bashortja u pajtua me të. Ai rrëfen se kjo është rruga e islamit, ku fiton Zotin dhe të pranohen lutjet. Tashme jam bërë krejt tjetër dhe e gjithë kjo është shenja e vërtetësisë se Mesihut e premtuar alayhis salam, në të cilën gjendet mirësi dhe mbarësi. Ai është një antar i sinqert i xhamatit, tani. Kjo shërben si mësim edhe për ata median të cilët veten e quajnë si median të vjetër, ndërsa shtëpit e tyre kanë mungesën e harmonisë dhe qetësisë shpirtërore. Bashorti dhe bashortja nuk përmbushin të drejtat e njëri tjetrit dhe kështu shkaktojnë përqarje dhe grindje të vazhdueshme. Ahmedianët duhet të përforcojnë besimin e tyre dhe të drejtojnë dhe reformojnë veprat e tyre dhe sjelljen e tyre, të gjunjëzohen para Zotit dhe t'i binden vetëm atij në të gjitha çështjet. Atëherë të gjitha këto probleme do të gjenë zgjidhje. Secili duhet të provojë këtë metodë duke mposhtur një herë mirë unin ton të heqim dorën nga replika e thatë dhe t'i kërkojmë ndihmë Zotit të Madhërisëm që të na udhëzojë në rrugën e drejtë. Letër fe edhe disa nga shenjat tinore që Zoti na ka të bekuar përmes Mesihut të premtuar alayhis salam. Misionari unë nga Tichiman Ghana, i cili është banon në fshatin Kora Bora, raporton që i erdhi një median i ri me emrin Gjibrila Sahib. Dhe tha se me që është koha e mbjeljes, babai është me bindje dhe babai është me bindje pagane, ai më ka kërkuar që të lutem para idhujve dhe të ofroj disa dhurata që të bekohen mbjeljet duke rezultuar në të lashta të mbara. Misionari unë e këshilloi që të shmange këtë praktik, pra të shmange kësaj praktike të idhujtarisë dhe të largonte edhe baban e tij nga këta idhuj. Madje ai ia mësoi edhe lutjen e istihares. Kur erdhen të korat, atëherë të lashtat e këtij djalloshi ishin më të bollshme se sa babai i tij. Babai ishte pagan dhe duke parë që të lashtat e djalit ishin më të mira dhe më të bollshme, kuptoj me njëherë se Zoti, të cilit i beson të djali i ti, ishte i vërtet. Më pas a i shkatroj të gjithë idhujet që kishte bërë vet dhe i dogji atë. Pra i til është edhe vendosmëria e besimit që po ngjallet në zemrat e ndjekësve të Mesihut të premtuar alayhis salam. Misionari unë nga Kenya rafen se një nga punonësit e xhamatit, i cili u pushua nga puna për shkak të disa mosmarrë veshjeve për hakmarje, erdhi në ambientin e xhamatit dhe fshehu drog në tavanin e zyrës së tij, pra të zyrës së misionarit, dhe pastaj lajmëroi edhe policinë që këtu jeton misionari Ahmedian. Ai hiqet si misionari i islamit, ndërsa në realitet merret me shitjen e drogës. Policia reagoi më njëherë dhe bëri një kontroll të menjëhershëm në zyrën e tij, dhe kur gjurmoi vendodhjen e drogës siç ishte njoftuar në denoncim, atëherë aty zbuloi drogën.
ata u përpuqën të shpjegonin policin se kjo duhet të jetë intriga. Pra misionari dhe antarët e xhamatit u përpuqën të shpjegonin policin që kjo duhet të jetë patjetër intriga e një kundërshtari, por policia nuk dëgjoi asnjë fjalë dhe tha që do të bëj ndjekje penale kundër misionarit ton sipas ligjeve ekzistuese. Policia shoqëroi atë deri në komisariat dhe e mbajti në paraburgim. Të nesërmen çështja u paraqit në gjykatë, ndërsa gjykatësi në vend që të dëgjonte çështjen e shtyr për një datë tjetër. Ata më lajmëruan edhe mua dhe kërkuan lutje. Pra shkruan të kalifi. Ai refen se në seancën e radhës kur u paraqita përballë gjykatësit, ai më vështroi një herë dhe pastaj tha: "Zotri, uluni." Kështu në çdo seancë ai e shtynte për një datën tjetër. Një herë dy ditë para seancës dëgjimore pas faljes së sabahut, domethënë tregon refen misionari, thotë: "Un u luta shumë dhe recitova Kur'anin. Më shkrepi një dëshirë që të gjeja një shenjë nga Kur'ani." Dhe fjala e parë që më binte në sy pas hapjes së Kur'anit duhet të ketë një mesazh për mua. Kur e hapa Kur'anin në këtë mënyrë pash këtë ajet: "Qulna ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Dhe më thonë zjarë bohi ftohtë dhe shpëtim për Ibrahimin. Kjo më qetësoi zemrën. Pas pak shkova në zyrën postare për të kontroluar postën. Kundër të tjerët kishte ardhur edhe një letër të kalifit ku shkruhe: "Zoti ruajt nga të gjitha rreziqet dhe ju mbrojt. Zoti dëshproft hipokritet në tinzit e tyre. E shpëtoft xhamatin nga çdo sprovë dhe i dhën progres të gjithanshëm." Duke lexuar këtë letër, unë fitova një bindje të patundur që nëse do Zoti do të tregojë mrekullit. Dhe këtë myshde e ndava edhe me disa shokë të mi. Pra kur u paraqita në gjykatë, atëherë gjykatë si ashtu si më parë më tha që të lutesha. Më falni. Pra kur u paraqita në gjykatë, atëherë gjykatë si ashtu si më parë, siç kishte bërë më parë, më tha që të ulesha. E pasi që bisedoi me avokatët, më tha që jeni i lirë, shkoni dhe vazhdoni punën tuaj, nuk ka asnjë çështje kundër jush. Pra, nëse besimi është i patundur, atëherë njeriu beson në mrekullitë dhe fuqitë e Zotit. Ai vetëm shpreson tek Allahu dhe ai tregon shenjat e tij. Këto çështje jo vetëm që na forcojnë besimin, na kontrollojnë veprat, por u japin shtytje të fortë, të fuqishme edhe atyre drejt edhe atyre që nuk janë besimtarë. Pra kjo është ai qëllim madhor të cilin duhet të përvetësojmë. Parimi i dytë i rëndësishëm në reformën e veprimit është fuqia e dijes dhe njohurisë. Edhe pse këtë çështje kam trajtuar më parë, por dua ta përsëris. Më parë kam treguar gabimin e njerëzve që kujtojnë se janë disa mëkate të mëdha dhe disa janë të vogla. Dhe ato që janë të vogla janë të papërfillshme. Ata kujtojnë se kryerja e mëkateve të vogla nuk sjell asnjë dëm të madh, por nuk do të kërkohet llogari për ato mëkate të vogla. Pra njeriu vetë krijon iluzione dhe keqkuptime në besimin e tij. Në hutbën e para dy xhumave ju kisha tërhequr vëmendje se ata që vinë këtu dhe kërkojnë azil në Angli nga njëherë me dëshirë që kërkesa e tyre të aprovohet lehtësisht, trillojnë ca gjëra të paqena dhe duan të përfitojnë nga gënjeshtra. Në fakt ata vetë prishin çështjen e tyre, madje jo vetëm që prishin kërkesën e tyre, por e dëmtojnë edhe imazhin e xhamatit. Dikush që ka aplikuar për azil këtu më refeu se pasi që dëgjoi hutben, ai më njëherë shkoi te avokati, i cili është gjithashtu antar i xhamatit. Madje ka edhe një përgjegjësi në xhamat dhe shpresoj që edhe ai kishte dëgjuar atë hutbe. Tani ky avokat
Ahmedian gjatë përpilimit të dosjes kishte shtuar ca elemente të pavërteta. Madje kjo avokati kishte thënë azil kërkuesit që këto elemente duhen përfshirë patjetër, edhe pse nuk kishte asnjë lidhje me realitetin. Avokati i kishte thënë se po nuk shtohen këto fakte, dosja mbetet e pavlefshme. Ndonë se unë kisha sqaruar qarë se asnjë antar nuk duhet të përdorë gënjeshtra apo trillime. Shtypja e medianëve është aq e qartë, sa që të gjithë e pranojnë si fakt se edhe kam dhe nuk kam nevojë për një nuk kam nevojë për dinakri dhe të nxit e një avokati. Andaj misionarët dhe përgjithësit gjithashtu duhen të tërheqin vëmendje dhe të këshillojnë për të shmangur gënjeshtrës. Ne vazhdimisht duhet të themi që nuk ka mëkat të vogël apo mëkat të madh. Mëkati është mëkat dhe duhet të ruhemi prej tyre. Çdo gënjeshtër është gënjeshtër dhe do të ruhemi nga shirku i gënjeshtrës. Nëse kemi lidhje të fortë me Zotin, atëherë nuk mund të kemi asnjë shqetësim. Shenjat do të shfaqen dhe njëri do të shikoj mbështetjen e Zotit. Edhe predikuesit që predikojnë për rëndësinë e këtyre çështjeve duhet të jenë të vetëdijshëm dhe të ndërgjegjshëm për gjendjen e tyre. Ata vetë duhet të përpiqen për të gjetur shkallët më të larta të vullnetit. Dhe jo vetëm kaq. Dhe jo vetëm që fjalët dhe veprat e tyre duhet të sinkronizohen me njëra tjetrën. Mos qofshin për tyre që thonë ndryshe, ndërsa veprojnë ndryshe. Madje edhe gjatë mësimeve të në xhamat duhet tërhiqur vëmendje ndaj përpjekjeve për të përforcuar besimin, për të përmirësuar gjendjen e veprimit dhe për të larguar mangësitë e dijes. Pra, nëse secili do të nisë punën në fushën e tij të veprimit, atëherë ne mund të shikojmë një ndryshim të qartë në këtë kohë kur fëmijët ekspozohen para disa veseve në emër të njohurisë. Sistemi unë duhet të veproj më fort për të njohur fëmijët dhe të rinjt nga realiteti i këtyre gjërave. Prindrit duhet të informohen nga pasojat e këtij informacioni, të cilin fëmijët e tyre marrin në shkollë. Prindrit duhet të jenë të mirë informuar që të ruhen vetë dhe të ruajnë edhe fëmijët e tyre. Këtu fëmijëve u mësojnë disa gjëra të panevojshme në moshë shumë të vogël, me argument që të jenë të aftë për të bërë dallim midis të mirë dhe të keqes. Në realitet, fëmijët nuk arrin të jenë të aftë për të bërë dallim, por përkundrazi ata që në atë moshë mbruhen me një prirje të gabuar, sepse kanë më pak modele të mira, ndërsa në përgjithësi prindrit, si dhe ambienti i tyre u ofron më shumë modele jo të mira. Andaj misionarët, përgjithësit e xhamatit dhe të organizatave si motra dhe prindrit të gjithë duhet të bëjnë përpjekje të përbashkëta që të ofrojnë njohuri dhe dije të saktë dhe të shëndoshë. Ne nuk mund të pengojmë apo të ndërhyjmë në programin e arsimit shkollor, por duke treguar fëmijëve dallimin midis imoralitetit dhe patrupsisë, ne mund të mbrojmë fëmijët tan nga ndikim i shoqërisë. Allah na mëson të gjithëve që të përmbushim detyrat tona në mënyrë më të mirë. Pas namazit ka një gjenazë. Gjenaze e përket Sheikh Abdurrashid Sherma sahibit, i cili ka ndruar jetë më 16 janar 2014 në moshën 90 vjeqare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ishte i biri i Sheikh Abdurrahim Sherma sahibit, sahabiu i Mesihut të premtuar alayhis salam, dhe vllai i Molvi Abdul Karim Sherma sahibit, i cili ka shërbyer këtu në Angli për një kohë të gjatë. Ai pati mundësi për të shërbyer xhamatit në Shikarpur për një periudhë gjysmë shekullore. Para ndarjes së ndis, ai punoi edhe në fabrikën e Zot Mirza Sharif Ahmedit radhiyallahu anhu në Kadian me një përkushtim të madh.
për mbushje dhe porosit e kalifit të dytë Radhiyallahu ta'ala anhu në mosh në kohën kur u formua shteti pakistanez. Aso kohën atë vend nuk ishte ndonjë tregti të mirëfillt, andaj duke ndjekur porosin e babait tim, Sahibzada Mirza Mansur Ahmed Sahib, ai u vendos në Shikarpur ku ishte caktuar një fabrik. Ai kërkoi antarët e xhamatit atje dhe të themeloi xhamatin. U emërua presidenti i parë i këtij xhamati dhe më vonë arriti të ndërtonte një xhami të bukur në kopshtin e kësaj fabrike. Kalifi 4 dhjelet aranho e caktoi amirin e 4 krahinave. Bashortja e tij ndroi jetë në vitin 1982 dhe kështu ai kaloi 31 vjet me durim dhe kuraj. Në vitin 1995 djali i tij Muzaffer Ahmed Sharma u martirizua në Shikarpur. Pastaj në vitin 1997 djali i tij Mad Mubarak Ahmed Sharma u martirizua gjatë razirave. Por e gjithë kjo nuk soli asnjë lëkundje në besimin e tij. Ai ishte njëri trim dhe i guximshëm dhe mbeti gjithnjë mirënjohës ndaj Zotit. Njëherë një proteste kundërshtarëve të xhamatit lëvizte në drejtimin e shtëpisë dhe fabrikës së tij. Ai doli vetëm në përballje të kësaj proteste ndërsa policia rrinte aty përse hir. Ai e kapi hoxhën që udhiste atë turm, duke parë këtë gjithë protesta u hallakëtua rrugëve. Pastaj ai u shpërngul në Islamabad, kishte një lidhje shumë të përkushtuar me kalifatin dhe gjithmonë kryesonte në sakrificat financiare, madje paguante kontribute edhe në emër të paraardhësve të tij. Ai kontriboi bujarisht në mjaft xhami të Pakistanit, ishte pjesëtar i sistemit të testamentit dhe të gjithë kuotën vjetore, të cilën e kishte paguar gjatë gjithë vitit. Ai e paguante në fillim të vitit financiar. Ai ka lënë pas 5 vajza dhe 5 djem. Një vajzë doktor Laika Fozia jeton në Nigeri bashkë me bashortin e saj doktor Malik Muzassir Ahmed Sahib, që të dy këta kanë dedikuar jetën e tyre. Po kështu nipi i tij Suhail Mubarak Sharma është misionar dhe tashmë është edhe kryetari i organizatës Khuddamul Ahmadiyya të Pakistanit. Allahu ja lartësoft të ndjerit shkallët shpirtërore dhe u mundsoft edhe fëmijëve të tij që të ndjekin gjurmët e tij dhe të ruajnë këtë lidhje besnikërie me fesnikëri. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر